As natës së mbrëmshme reagon sërish Antigona, mamaja e Beatrixit, Antonella, Big Mama, Ariola, Meridiani, janë disa nga banorët që hedhin dyshime rreth lidhjes së Donaldit dhe Beatrixës. Donaldi nuk duroi dot dhe u shpreh se e do Trixën e nuk shikon asgjë tragjike këtu pasi ndahen edhe njerëz të martuar me fëmijë e nuk bëhet hadaja. Antigona ka zgjedhur të përgjigjet në rrjetet sociale duke ripostuar një shkrim të faqes Lolita ku thuhet: "A do të vi vall dita që Antigona të futet vetë në shtëpi dhe të sqarojë një herë e mirë gjërat? Mbetet vetëm pritja, nëse ne e marrim vesh sigurisht që do ta ndajmë edhe me ju."